përshëndetje me këtë ngjyrë kaq optimiste, si quhesh? Unë jam Viola Peshini, jam 18 vjeç dhe vi sot të konkuroj këtu nga Elbasani. Jam çuarshë në pesë mëngjesit për të bërë vokaliza dhe jam lodhur shumë dhe ju siguroj që sot nuk do t'ju zgënjej pasi kam një këngë që ritmike dhe fantastike fare. Do ta ndezësh skenën sot? Patjetër që po. Cila është nga Violës në konkurim? Hash hash, pusi ke dolc. Oh, do kërcej me Violën, shumë bukur. Pa çfarë Viola? Pa çfarë Elbasani? Përshëndetje. Si quhesh? Atëherë unë jam Viola, vim nga Elbasani dhe studioj për piano që në moshën 6 vjeçare. Alban, kjo ka qenë dhe vjet, më duket. Ke qenë dhe vjet? Po. Mirë, çfarë do të këndosh sot? Do këndoj këngën Hash Hash të Pussycat Dolls. A little of a conversation. There isn't anything for you to say. And my eyes hurt him, Shiva. So look at me and listen to me. Because I don't want to do that any longer. I don't want you. There's nothing left for me. Hush, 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 hush. There is no other way. I guess the final say. Because I don't want to do that any longer. I don't want you. There's nothing left to say. Viola, ti për mua me start e bërë një gabim shumë të madh. Mendoj që 50% e interpretimit tënde kisha pas shumë më të mirë nëse nuk do fokusohesh shumë në lëvizjet e tua, në skenë që kishe. Ndërsa mua më përfshiu komplet në performancën e saj, them të drejtën. Po në fillim derisa nuk i mbylla syt, në momentin kur mbylla syt desha ta dëgjoj interpretimin dhe nuk ishte ajo që desha. Mua çuditërisht në fakt. Çuditërisht më duk një gjetje shumë e zgjedhur sepse mua më përfshiu komplet performancën e saj. Unë me përjashtim të një pjese diku aty nga mesi këngës që ti gabove, në përgjithësi më duke mirë dhe jam pozitiv. Po. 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 Shumë faleminderit.